Duke i referuar punimeve artistike të Ramës ekspozuar më 21 mars në Athin, gazetari grek Pavlos Papadopoulos, biseda mes të cilve, për median greke Kathimerini, zgjati plot 90 minuta, i kujtoi kryeministrit shqiptar se në 5 maj ka ndodhur një ndryshim i madh midis Greqisë dhe Shqipërisë. Papadopoulos, siç edhe e shpreu, është i tunduar të mësoj sa do të ketë pikturë të Ramës, e cila ilustron përkeqësimin e marrëdhënieve midis dy vendeve. This was while I was waiting for you. Këtë kam bërë ndërkohë që po ju prisja. Është ende në fillim, por do të ngjyrose dhe do përpiqem ta ngjyros me të bardhë, blu, të kuqe dhe të zezë. Të shohim çdo të dalë dhe nëse del mirë do ju a dërgoj. I will send it to you. Mr. Prime Minister, did you feel personally offended? Zoti kryeminist, u ndjeti fyer personalisht që miqësotaqjes nuk juftoi në Athinë në darkën jo formale të sa nëse kaluar, në dhësit e Ballkanit perëndimor. Politics is quite a dangerous beast. It can Politika është një bish e rrezikshme që mund të rreq poshtet të të bëjë të thuash atë të bësh gjëra për të cilat nuk je krenar. Kështu që jo, nuk jam i fyer personalisht, thjesht unë nuk do ta bëja atë që bëri ai. I simply would not do it. Pas afroi 60 minutash mbi çështjen Beleri dhe të Himarës, gazetari grek ofroi një bashkëbisedim më soft me Ramën. Kur e pyeti atë sa do të pranonit Tony Blair si ndërmjetës midis jush dhe Mitsotakis me qëllim kthimin e miqësisë. I don't think we need another language in the middle. Miqësin nuk na duhet një anglisht folos që nuk di as shqip as greqisht për të bërë bashkë një grek dhe një shqiptar, sepse pastaj kam frikë se problemin do e ketë Tony, jo ne. Tony will have the problem, not us. Pas Himarës dhe Belerit, gazetari ju drejtua kryeministrit Rama për çështjen e detit, duke i kujtuar se në vitin 2010 si udhëheqës i opozitës, kundërshtoi marrëveshjen e 2009-s për zonat detare midis Greqisë dhe Shqipërisë. A jeni gatshëm tani, realisht i gatshëm, të nënshkruani një marrëveshje arbitrazhi dhe t'i referoni çështjen gjykatës ndërkombëtare në Hagë, apo jo? When this agreement was made between Kur u nënshkrua kjo marrëveshje midis paraardhësit tim dhe më duket Karamalisit dhe Dora e firmosi me kundërshtarin tim të dashur, unë nuk e kisha iden. Askush nuk e kishte iden çfarë ishte. Më pas disa njerëz nga shoqëria civile, konkretisht një ish ushtarak i lartë, nisi të shkonte gjëra që ishin shumë shqetësuese. Klima u elmatise u ndez shumë, e çuam në gjykatën kushtetuese dhe gjykata kushtetuese mori një vendim 9-0, 9-0 kundër qeverisë, diçka shumë e rrallë. Kjo mbeti çështje hapur dhe kur u bëra kryeministër nisa të flas për të, e më kujtohet kur bëra diskutimin e parë kur kryeministri Samaras më kërkoi se ç'mendoja. Më pas kur i bëm këto diskutime me Tsipras, i thash, pse të mos shkojmë në gjykatën ndërkombëtare? Keni arritur tashmë një marrëveshje me palën greke? No, kemi arritur në një marrëveshje në parim. Marrëveshja përbashkët kompromisi për t'ia drejtuar gjykatës. Po, pra kjo është diçka që duhet të arritur edhe shpresoj. A jeni optimist që do të realizohet? Shpresoj. Duke folur për zërat që Rama preferon Erdogan, që nuk dëshiron një marrëveshje midis Greqisë dhe Shqipërisë, sepse një marrëveshje tillë mund të përdoret si model për një marrëveshje të ardhshme në Egjin midis Greqisë dhe Turqisë. Gazetari e pyeti kryeministrin, është kjo një tjetër histori konspirative? Kjo është një goxha teori konspirative, presidenti Erdogan kurrë asnjëherë, po ju a them këtë dhe është fjala ime kundër teorive konspirative, nuk më ka kërkuar madje as më ka pyetur çfarë po ndodh me këtë, kurrë, asnjëherë. Ai nuk ka nevojë për Shqipërinë për të bërë betejat e tij. Kryeministër, do doja t'ju falenderoja për këtë intervistë të gjatë dhe së fundmi doja t'ju pyes se kur prisni të mbahet ekspozita që vjen artistike në Athinë. Nuk e di, duhet të ketë një arsye sepse Kyriakos i fitoi sërish apo jo. Nuk mendoj se ekspozita ime do të sjellë Syriza në pushtet apo jo. My exhibition would bring Syriza to power, no? Yes. So thank you. Është kënaqësi dhe nder të flasësh me ju. Faleminderit. Okay. So,